Ambassador Wisner, the dispute between Kosovo and Serbia. Ambasador Wisner, mos marrveshjet mes Kosovës dhe Serbisë kanë mbetur një nga çështjet e pasgjitura në Ballkan. Dialogu i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, i cili filloi në vitin 2011, nuk ka çuar në gjetjen e një zgjidhjeje. Tani kemi një nismë të re nga Gjermania dhe Franca për rifillimin e dialogut mes Prishtinës dhe Beogradit. Sipas mendimit tuaj, cilat janë gjasat që kjo përpjekje të jetë e suksesshme? I would wish it well. My only advice to those who are going to carry it forward, conduct it in the lowest key possible fashion. Otherwise, uroj që kjo të shkojë mirë. Këshilla ime vetme për organizatorët është që kjo nismë të drejtohet në një mënyrë sa më modeste. Përndryshe, politikanët në rajon do të kapen me një çështje dhe do të krijojnë shumë vështirësi. Kjo ka ndodhur brenda në Kosovë dhe në Bosnjë, ku realitetet e brendshme politike te kaluan synimet e mira të negociatorëve të jashtëm. Për syje, në çastin tonë, ne kemi rekomanduar që të ketë një theks më të madh në integrimin ekonomik të rajonit në Evropë dhe menaxhimin me një nivel më modest të vështirësive afatgjata politike. The political difficulties. Ambassador Wisner, talking about the economic aspect of this issue, Belgrade. Ambasador Wisner, pikërisht një aspekt ekonomik i kësaj çështje është kushtëzimi nga Beogradi i rifillimit të bisedimeve me heqjen e tarifës 100% të Kosovës ndaj mallarëve serbe, pavarësisht thirrjeve nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian për heqjen e kësaj tarife, Prishtina këmbgul se nuk do ta bëjë këtë derisa Serbia nuk ndryshon çasjen ndaj shtetësisë së Kosovës. Si e shihni ju këtë çështje? What is your take on this issue? Well, I would join anyone who argued that the customs impositions were ill-advised. Jam dakord me të gjithë ata që mendojnë se vendosja e tarifave ishte e parsyeshme dhe ato duhet të hiqen. Vendosja e tarifave ishte një gest politik kundër Serbisë. Kjo nuk do të ndryshojë. Ka shumë avantazhe politike që mund të ndiqen nga të dyja palët. Për këtë arsye është më e logjikshme tani që në vend të negociatave politike të nivelit të lartë për statusin, palët të përqendrohen në çështjet themelore të progresit dhe zhvillimit ekonomik. There is a concern though that Kosovo's unwillingness to suspend the tariffs on Ka një shqetësim se mos ka dëshmëria e Kosovës për të pezulluar tarifat ndaj mallarëve serbe ka dëmtuar marrëdhëniet e Prishtinës me Washingtonin. Sipas mendimit tuaj, çfarë ndikimi ka patur kjo çështje në marrëdhëniet Kosovë-SHBA? The Kosovars or the government in Pristina hasn't done itself any favors. Unë nuk kam asnjë dyshim se kosovarët dhe qeveria e Kosovës nuk e kanë ndihmuar veten me antagonizmin që kanë treguar për këtë çështje. Por unë mendoj se Shtetet e Bashkuara kanë interesa më të thella për trajtimin dhe zgjidhjen e problemeve mes Kosovës dhe Serbisë, situatës në Bosnjë dhe integrimin e gjithë Ballkanit perëndimor në Evropë. Ambassador Wisner, it's been almost a year since the idea of border correction. Ambasador Wisner, ka kaluar pothuaj një vit që kur ideja për korrigjim të kufirit ose shkëmbim territorësh mes Kosovës dhe Serbisë filloi të debatohej në rajon. Si e shihni ju këtë ide? Pas takimit të Berlinit, kundërshtarët e kësaj ideje thanë se ajo ka vdekur. Cili është mendimi juaj për këtë? I don't think any of us on the outside should second guess. Askush nga jashtë nuk duhet të ketë më dyshje ndaj serbëve ose kosovarëve në përpjekjet e tyre për të zgjidhur çështjet që i ndajnë ata. Dhe do të ishte në rregull nëse ata duan ta bëjnë këtë me korrigjim të kufirit. Por unë nuk mendoj se kjo do të ndodhë. Nuk mendoj se kjo është realiste. Nuk kam mbështetje të mjaftueshme të publikut brenda Kosovës. Nuk kam mbështetje të mjaftueshme politike për këtë. Dhe brenda Serbisë pa një mas të konsiderueshme progresi nuk do ta mbështesnin një zgjidhje territoriale. Pra unë nuk shoh një rrugë përpara në këtë drejtim. So I don't see a way forward. Ambassador Wisner, you have warned about Ambassador Wisner, ju keni paralajmëruar për një rritje të ndikimit të Rusë në Ballkanin Perëndimor. Sa është i përgatitur Perëndimi, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian për t'ju kundërvënë këtë ndikimi? The engagement of the United States and the Europeans in the region already Angazhimi i Shteteve të Bashkuara dhe Evropianëve në rajon është i rëndësishëm, veçanërisht nëse është konkret në aspektin ekonomik dhe përpiqet të ndihmojë rajonin të zgjidhë problemet e tij. Kjo
Ky lloj angazhimi ndihmon në pengimin e ndërhyrjeve të jashtme keqdashëse dhe destabilizuese. Miqtë e mi rusë nuk ofrojnë burime për rajonin. Ata janë destabilizues, ata duan të kenë një zë, por nuk ofrojnë asgjë. Ajo që duhet të ndodhë është një bashkëpunim më i ngushtë i Shteteve të Bashkuara, Evropës dhe rajonit, dhe mënyra më e mirë është që kjo të bëhet përmes një bashkëpunimi më të intensifikuar ekonomik dhe zhvillimit ekonomik. Ambassador Wisner, thank you very much. You're most welcome. I'm pleased to be with you.